nga Shqipëria, në atë të cilët çdo gjë shikohet me interesat e një grupi të vogël njerëzish, në shqiptarët po shiten gjithmonë dhe më shumë në varfëri. Ju e keni parë çka ndodhur se si ka qenë afera, do të thëja një afer shekullit se jo incineratorëve, absolutisht e paimagjinueshme për një vend i cili aspiron të jetë një vend demokratik dhe të një vend drejt Evropës, por pasi të tillë kemi edhe shumë afera të tjera. Është afera e portit të Durrësit, për si në së foli sot zoti Berisha për sëri, pa, edhe kemi afera të tjera të cilë lidhen, edhe zoti Meta absolutisht folën sot për atë të portit të Durrësit, të cilat të realisht janë element që bjen ndesh, jo vetëm thjesht me të drejtën, jo vetëm thjesht janë element korruptiv gjigant, por absolutisht shkatrojnë dhe gryen kryesisht ekonominë e këtij vendi, stabilitetin e këtij vendi, imazhin e këtij vendi. Dhe siç është afera e portit të Durrësit, bie ndesh dhe me parime strategjike të Shqipërisë për të si anëtare NATO-s dhe si pjesë e perëndimit. Pra është një situatë realisht e cila ka marrë dimensione çik topike në Shqipëri, elemente korrupsioni dhe në elemente arrogancës së plot të këtij vendi dhe fatkesisht qeveria vazhdon këtë lojë të saj dhe askush nuk merret me dënimin ligjor, me hetimin e thellë të plot të këtyre aferave, përveç se opozitës, e cila tashmë është ringjallur, do thoya, nga një heshtje jo shkurtër që pati, ka marrë pozicionin e saj, denoncon, ngrë dhe padyshim në këtë mënyrë u mendoj se ngel vetëm një mënyrë zgjidhje për të rrugët dhe të drejtim kaq të rrezikshëm që ka marrë Shqipëria. Mobilizimi i njerëzve. Në një kohë që institucionet nuk funksionojnë, në një kohë që drejtësia nuk funksionon, absolutisht nga vetëm një zgjidhje pasaj, lëvizja e njerëzve, protestet e njerëzve, vënia në lëvizje e qytetarëve në tërësi për të krijuar atë ndryshim që ka nevojë ky vend, atë përmbysje që ka nevojë ky vend. Kjo është e vërtetë, nuk mund të fshihemi mbrapa kishit tashmë, sepse tashmë problemet kanë marrë dimensione të tilla. Ka që të katastrofale, por nga në tjetër dhe ndëshkimi institucional i problemeve dhe mbrojtja e qytetarëve, mbrojtja të drejtës, është pothuajse zero në Shqipërinë e këtyre viteve. Ju flisni për mobilizimin e njerëzve, flisni për protesta. Në fakt, për këtë ka folur edhe kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta, sot ka paralajmëruar protesta, ndërsa deklaroi se partia e tij do të vazhdojë të mbështesë çdo kauzë opozitare. Jeni koordinuar me njëri tjetrin për zhvillimin e këtyre protestave, kur do të jetë protesta e radhës? Shiko, unë mendoj se epoka e proteste, periudha e protestave tashmë ka filluar. Periudha e shkundjes së qytetarëve shqiptar ka filluar. Filloi që me parlamentin, me qëndrimet e deputetëve të Partisë Demokratike në Parlamentin Shqiptar, dhe pak kohë përpara saj u mbyll për periudhën e verës, vazhdoi me protestën e 7 korikut, të jenë të bindur që do vazhdoj me lëvizje të ndryshme dhe mobilizime të ndryshme, të jeni të bindur që do vazhdoj me shkundje të fuqishme të opinionit publik, në mobilizime të mëdhaja të opinionit publik në gjitha nivelet e tij, pikrisht për ta vënë opinionin publik tashmë përballë arrogancës, korrupsionit, sa e batërdije që po bën ky regjim në Shqipëri, sepse ky është tashmë një regjim dhe ne dimë se regjimet nuk përmbysen me votë, regjimet përmbysen me lëvizje popullore dhe pasaj padyshim pushteti i ri demokratik konfirmohet dhe zgjidhet nëpërmjet votës. Pra kjo është e rëndësishme dhe këtu kemi një, u mendoj shok, një sinkron midis forca opozitare, midis Partisë Demokratike, që është forca kryesore opozitare, midis Partisë së Lirisë, po dhe forca të tjera opozitare në Shqipëri, të cilat kanë vetëm një qëllim të shpëtojnë Shqipërinë nga kjo rrugë drejt humnerës dhe të krijojnë mundësi për rikrijimin e elementëve demokratik, për rikrijimin e stabilitetit ekonomik në Shqipëri dhe veçanërisht për ringjalljen e shpresës, në mënyrë që të ndalojë ky eksod masiv i shqiptarëve, kjo zbrazje, kjo mboshatisje thellë e Shqipërisë, e cila asnjë nuk e di se ku mund të çojë, përveç se në një katastrofë të thellë për këtë vend dhe për të popull, e cila i cili në këtë mënyrë rrezikon mos ekzistencën e tij historike. Aq më shumë kur sot jemi në një kryq të madh historik për të ardhmen e Shqipërisë, midis rrugës së saj perëndimore drejt Evropës dhe rrugës së saj drejt Indisë, ku ky regjim kërkon ta shtyjë këtë vend pikërisht për të mbrojtur interesat e tij, sepse ky regjim nuk e ndjen veten në perëndim. Perëndimi nuk pranon autokrat, perëndimi nuk pranon regjime të tilla të korruptuara, perëndimi nuk mund pranojnë një qeveri të përfshinë gjithë skandale. Prandaj dhe unë mendoj e shoh qartësisht se ky regjim kërkon të kthejë kursin
e zhvillimit historik dhe dëbizje historike e Shqipërisë nga perëndimi drejt lindjes, ku është stropulla e autokratëve në Përsi. Pra, kjo është situata që jemi në Shqipëri dhe kjo situatë mund përballohet vetëm me një lëvizje të gjerë popullore, do nuk shoh mënyra të tjera për të dalë nga ky ngërçim i madh historik ku Shqipëria sot e përfshirë.